Papastërtit kanë pushtuar bregdetin e Durrësit. Gjatësinë së pranverës, plazhi I Durrësit dhe shëtitoria e qytetit përmbyten nga leshteriku, një lloj alge detare që krijon shtresa deri në 1 metër lartësi në bregdet. Qytetarë të vjetër të Durrësit shprehen se nga viti në vit pamja e kësaj perle, ku sot vetëm emrin mban të tillë, pasi pamjet tregojnë krejt të kundërtën, ka ndryshuar shumë, pasi edhe pse jemi në prag të çeljes së sezonit turistik, asnjë mas nuk është marrë për pastrimin e tij. Jemi fare pranë në çeljes së sezonit turistik. A mendoni që duhet ishte vënë dorë në bregdetin e Durrësit të bëjë një pastrim? Dorë duhet të bëjë gjithmonë, jo, a duhet ishte duhet ta shuj gjithmonë, sepse Durrësit askush nuk I ka dhënë atë vend që I duhet. Unë flas si qytetar I këtij Durrësit edhe që kam punu disa vjet në bregdet. Jo ndet, në bregdet. Dhe më vjen keq se e njoh shumë mirë që nga kalaja Durrës që e thon atje ke plazhi Gjeneralit dhe deri ke në portë romane kam shkil me kam. Është të përdhimshme që gjithë pushteti, qendror dhe lokal nuk ka budor. Është për të dhim, për të qa, do më dhe në aktualisht. I gjithë bregdeti, jo vetëm këtu ku jemi. Jo, vetëm këtu ke kanali, ashtu si që themi ne, kanali Volgës, është me uqa me petka, si themi ne. Nuk duhet punu me kohë me periuda, po duhet majtë në vazhdimësi. Ky leshteri që është grumullu këtu, kështë krijon papastërti, mushkojnë, dreqet këto, ne mund ma gjithmonë në mbëzhgjime dhe në të ketja 3-4 punëtore dhe me I lundruset vogël për të heqet leshteriku ose nga të qëj. Ajo që bie në sy në këtë breg, është që në të nuk gjëndet vetëm leshterik, por dhe mjaftë mbetjet të tjera, si inerte, plastik, mbeturina të llojeve të ndryshme, duke shëndëruar në këtë mënyrë në një moçal bregdetin e qytetarëve të Durrësit.